Përshëndetje të dashur telespektatorë, jemi këtu me puntatën më të re të emisionit Pastel, ku edhe sot si çdo ditë tjetër do të shpërndajmë informacione nga më të fundit, risi dhe gjithçka çfarë ndodh në Maqedoni. E pikërisht jo për kot, po kësaj radhe, nuk themi kot që do të shpërndajmë atë se çfarë ndodh në vendin tonë, sepse kësaj radhe do të kemi një lidhje direkte me Tetovën. Por përpara sa të shkojmë në Tetovë dhe të tregojmë se çfarë po ndodh atje dhe se për çfarë lloj organizimi po bëhet fjalë, ne do të shkojmë një pikë të shkurtër muzikore, do të rikthehemi përsëri në studio. Kemi rikthyer përsëri në studio për të vijuar me bisedën. Në qoftë regjia më lejoni të pyes nëse kemi lidhje gati senatin, sepse është kolegu in atje në Tetov, i cili do të na mundsojë një lidhje live për të parë se kush janë dy bashkëbiseduesit. Normalisht në pjesë të parë do të kemi dikë tjetër dhe në pjesë të dytë dikë tjetër. Por përpara sa të ju zbuloj se kush do të jetë bashkëbiseduesi i ditës sotme, do doja nga regjia të më konfirmojnë nëse kemi senatin në lidhje apo jo akoma. Dakord. Okej. Okay. Atëherë kemi në lidhje direkte nga Tetova senatin, Senat Zylbearin, pra kolegun ton, si dhe Visar Xhaferin, që është një ndër aktivistët kryesor të shoqatës humanitare Agimi i Bamirësisë. Përshëndetje Senat, përshëndetje Visar. Përshëndetje Valon, jemi këtu para Agimit të Bamirësisë, më saktësisht para Universitetit të Tetovës, ku për çdo ditë për 30 ditë sa zgjat edhe muaj sheti Ramazanit, nga kjo hapësir këtu shpërndan mbi 1000 porcione ushqime për enovitarët. Se kush e bën këtë organizim dhe si është duke ecur e ky proces, do na flas njëri nga aktivistët apo njëri nga ata shkaktarët e kësaj ndodhie. Ky është Visar Xhaferi, i cili përpos profesionit të mjekut është edhe mund të themi një nga personat kryesor në Agimin e Bamirësisë. Te Visar, fillimisht ju falenderoj që keni pranuar të merrni pjesë në emisionin Pastel dhe dhe të vazhdojmë atë se si shkon organizimi apo mund të na sqaroni se si bëhet ki i organizimi për të ndarë mbi 1000 porcione ushqime për enovitarët dhe kush përfiton nga kjo shpërndarje. Selam aleikum. Fillimisht mirë se na erdhët. Na keni gëzuar që keni ardhur. E dyta, u uroj muajin e Ramazanit, ma gjerim pranum edhe me, domethënë, me bereqet. Normalisht këtë vit mund të them se është viti i 10 i sofrës Ramazanit, e cila ka fillu vitin 2013, edhe normal fokusi i sofrës, kur ka fillu në fillim, kanë qenë studentet, pavarësisht se kanë qenë edhe novitarë, për se kanë qenë studentet. Normalisht ka dy vite, do më thonë, nga viti i kaluar, që sofra e Ramazanit arriti, do më thonë, numri 1000 iftare, se para kësaj këtë shifër nuk i kemi pasë. Ajo që ka qenë vështirësi në rritjen e numrit, sepse kërkesa ka qenë më e madhe, ka qenë, dhe më thonë, regullimi kuzhinës tonë personale. Sepse më herët e kemi pas ushimin nga jashtë, tani e bëjmë gjithin vetë, ka 3 vite. 4 vite nga kur ka fillu edhe menza studentore të funksionoj 10 muaj, dhe më thonë, vitit akademik. Normalisht, këtë vit, ping vitit kaluum, dhe më thonë, numri ka, nëse mund ta quaj, ka eskalu, do të thonë ka kalu një mishën, edhe pothuajse mesatarisht kemi pas 1150 çdo nat, ku brenda këtij numri 300 kanë qenë studentët. Normalisht studentët kanë një oscilacion, lëvizje, do të thonë nga 150 deri 300, sepse gjatë fundjavë studentët e qyteteve tjera shkojnë do të thonë shtëpinë tyne. Ajo që ka qenë pjesa më e rëndë, them, ka qenë do të thonë rregullimi edhe orkestrimi, nëse mund ta quaj, i kuzhinierëve. Edhe stafit cilët e bëjnë iftarin, pasi që për 1000 iftare, domethënë duhet filloje puna e rregullimit ose përgatitjes ushqimit një natë përpara. Domethënë çdo natë mbas iftarit, mbas jatësie, taravie, fillon përgatitja edhe mëngjes fillon nga ora 10. Janë tre kuzhinier, të cilët janë profesional, edhe kanë një ekip asistentësh 2 deri 3 vetë, të cilët janë të angazhuar prej mbrëmje edhe pas mëngjesit deri ora 5 para servimit, deri ora 3 mund të them, para servimit tiftareve. Pastaj kemi një ekip nga 10 deri më sakt nga 15 deri 20 veta, se cilët çdo ditë për kujdesen për paketimin, edhe kemi domethënë 10 deri 12-13 veta, të cilët i dërgojnë iftaret domethënë nëpër shtëpia. Flasim për nevojtarët, sepse studentët vinin i marrin këtu. Edhe normal numri i cilët shkojnë në shtëpi për të na ulëcuar neve bara është afër 555, jesin 2-300 student këtu, edhe janë domethënë të afër 2-300 nevojtarë të cilët vinë marrin këtu dhe i kemi të ndarë si punkte. Domethënë është punkti i studentëve, edhe është punkti i nevojtarëve ku ne i kemi me lista,
qëllimi i këtij viti nga viti i kaluar ka qenë, domethënë, cualiteti në thojza, nëse mund ta quajmë nevojtarëve. Domethënë gjetja edhe domethënë fokusimi në nevojtarët e vërtetë, të cilët edhe nga domethënë nga ajo që kemi biseduar, kemi pa aspektin e kushteve, jetim, gjendje sociale, pa për shembull pa familjarë të cilët kanë mundësi të punojnë, domethënë nëse mund ta quaj pikimi i atyre në nevojtarëve të cilët janë më të nevojshëm. Normalisht na kemi dëshirë që kjo të rritet, por se vitin tjetër synojmë, kemi dëshirë, tash nuk e di sa të realizohet, që studentëve, të paktën studentëve, domethënë t'u sigurojmë edhe syfyrin. Kjo a do bëhet realitet, ajo nuk e di, por se tash për tash këto janë çka ka ndodhur dhe çka do të ndodhë më vonë. Cekat se përposa muajit Ramazanit këtu shpërndan edhe ushqime çdo ditë për studentët. Sa është ky numër? Mund të na japni pak më shumë detaje? Po, ne këtë punë, domethënë ka 2 vite, më saktë që pandemia pak ishte ajo problemi më i madh për shkak mos prezencës me, domethënë ishte gjithë mësimi online. Ka 4 vite që punon menza, 10 muaj akademik. Këtë vit, nëse mund ta quaj, kemi arrit rekord ku deri tani, domethënë 1 muaj para përfundimit vitit akademik, prillit, edhe maj ka mbet pas bajramit, domethënë kanë hëngër çdo ditë 6 ditë pune, parafërsisht 130 deri 150 mesatarisht student. Ka edhe një grup i vogël i nevojtarëve, të cilët janë nevojtar me plot kuptimin e fjalës, që ua dërgojmë nëpër shtëpia, domethënë me transportuesit ton, por se student han afërsisht 130 çdo ditë. Flas 6 ditë pune. Domethënë jashtë muajve të Ramazanit. Kanë plan që të vazhdoj akoma kjo aktivitet. Është një punë e lodhshme, nëse mund ta quaj. Normal, e lodhshme është, por se kur bëhet me pasion, domethënë mund ta quaj se, domethënë është kënaqësi. Qëllimi është të perfeksionim. Përket me, sa i përket kushteve, sa i përket paketimit, sa i përket përgatitjes, gjitha kjo. Përvoja që kemi bë deri tash, unë mendoj se do kemi, do më thonë, shenja për përmisim edhe drejtim në kahje duhur, mendimi. Është 2 euro e gjysë, apo 150 denar një iftar, që çdo person mund të kontribuoj. Lidhen të gjithë mjetet nga këta donatorë. Po. Dhe cili do ishte apeli faktikisht në qëse vjen edhe si një reklam, a për të gjitha ta që duan për të donuar, pak në javish më shumë detaje se ku mund t'i orientojmë mjetet. Normalisht, ata të cilët janë sadakadhënës, kemi disa të rregullt, kemi 3 e kështu me radh, ata vendin e din. Domethënë, ne jemi këtu, jemi me kuzhinë, jemi me staf. Mund të vihet çdo kush që do të donoj, ta shohë në realitet se si bëhet paketimi edhe domethënë shpërndarja e iftareve. Sepse shumë e rëndësishme është për ti për dhënë këshill për kontribut, duhet të jesh transparent. Prandaj unë i këshilloj gjithë ata që duan të japin, të vinë fillimisht këtu edhe të binden për punën tonë, edhe pastaj domethënë kontribuojmë atë që kanë mundësi. Ajo që na kemi synuar në fillim kur kemi filluar flas me diasporën, kanë qenë xhamiat, të cilat domethënë i falenderoj nga zemra, të cilët kur kemi filluar kët aktivitet, ata kanë pas synim, domethënë ti këshillojnë ose ti fusin, domethënë si kontribus ata të cilët nuk kanë mundësi ta agjërojnë, domethënë që aspektin fetar quhet fidje, domethënë dorë problemi atyre që nuk agjërojnë. Edhe kjo është bërë traditë. Nga fillimi gjithë ata që të cilët nuk agjërojnë, një pjesë e goxha e mirë tyne e mbulojnë domethënë kët aktivitet tonin. Pra i paguajnë ato iftare që nuk kanë mundësi ato vetë ta agjërojnë, edhe i sjellin këtu. Por se ka edhe domethënë të tjerë të cilët japin edhe sadaka, ka edhe të tjerë të cilët domethënë në mënyrë të ndarë nga xhamitë tyne, nga diaspora, ndajnë një kontingjent domethënë të hollave të mbledhura nga sadakaja e atij Ramazani për ne dhe na lehtësojnë shumë. Pra, ose nuk ka donator nga vendi, nga donator ka vendi ka. Për shembull ka firma të cilat japin produkte ushqimore. Shumë, tash mos i përmendi krejt. Edhe e dyta janë domethënë ato të cilat domethënë kontribuojnë nga jashtë, diaspora. Mund ta quaj 75% e të ardhurave tona janë nga jashtë ose mundet edhe më pak. Edhe firmat edhe bamirësit në këtë formë domethënë kompletohet kjo. Si vjet ka një problem lidhje me çmimet. Domethënë, përgatitja e një iftarit nuk është çmimi i njëjtë, sepse çdo produkt ka lëviz, nga buka e më lart, edhe normalisht kjo pak na e ka, domethënë, jo na ka shqetësu, por se e kemi në thojza gajle, a do kemi mundësi deri në fund dalim pa borxha. Domethënë, gjithë ata të cilët na kanë pa rezerva, na kanë ndihmuar me harxhin, domethënë me produktet ushqimore, a do kemi mundësi domethënë ti pastrojmë edhe dalim festojmë bajramin, domethënë, pa borxhe, dhe ata të jenë kënaqur dhe ne të jemi kënaqur, të gjithë jemi një zinxhir, domethënë, një mozaik i plotësuar i një bamirësie. Atëherë valon edhe ne shfrytëzim rastin nga këtu që të gjithë ata që kanë mundësi që të ndihmojnë
studentët që duan për të ndihmu skamnorët të letë dhurojnë nga 150 denar për një iftar, ose ata persona të cilët për shkaqe shëndetësore apo për arsye të ndihshme nuk mund të agjërojnë, të njëjtën gjë mund të faktikisht ta kompenzojnë me një farforme të njëjtën duke dhuruar mjetën tek një agjërues. Valon, fillimisht më lejoni që unë këtu desha dhe të shkputëm dhe të falemdroj të visarin për të gjithë këta informacione, ndërsa do kyqemi pas pak në pjesën e ditë me një mysafir i cili do e zbulojmë pas pak se kush ishte. Dakor, senat në që se më dëgjon, të lutem, kam edhe një pyetje shtes, sepse për punën e çmimeve, me qenë se janë rritur çmimet, e përmendi vetë zotri visari, që se ka mundësit nga të regoj cilat mund tjenë vështirësit e tjera që përbalit shoqata humanitare Agimi i Bamirësisë, që të arritë të realizoj gjithë super punë, le të themi, dhe mega projekt që të shqe gjithë ato nevojtarë me iftare. Cilët mund t'jen vështirësit e tjera visar, që hasen? Cekët se... Të visar, cekët se përpo se rrije rriqës të shmime vakale ndo një vështirësit tjera. Shfar angazhimi të për shmime. Normalisht, po, çështja kuzhinës në pregatitje, nga flasë çështja e pregatitjes kuzhinës me më të cilët kushtojnë. Për shembull, normalisht paketimit, të cilët plastikat e reja, të cilët na e lehtësojnë shumë paketimin, janë disa çmime të cilat janë pak më të rënda për t'i përballuar. Kim studentëve, domethënë, gjitha këto disa kurse edhe menza si mens, nuk ka kapacitet ta njerëz këtu të han, pa dyshim se ne jemi të detyruar, domethënë iftaret e tyre ti përgatitin në paketume në mënyrë hermetike edhe tua japim. Tani vështirësi ka normalisht baza e vështirësive në thojza është stafi edhe financat, por unë shpresoj se me një të mirë, domethënë, pasi deri tani ka fillu ka, domethënë, çështja ka shku vetëm lart, unë besoj se me këtë sinqeritet, me këtë njetë dhe me këtë grup pune, unë mendoj se gjitha vështirësitë do më thonë, te kalonë dhe normalisht unë ju falemderoj juve, se pavarësisht se ne kemi faqen tonë, do më thonë, dhe vjeteve sociale, ku na i, do më thonë, i ekspozojmë projektet tona, pa të shumë se një piesë e cila në eletëson shumë, jeni pikrisht edhe ju gazetarat cilet po thuj se gjdo 3-4 dit kanë ardhë, do më thonë, dhe na kam bojë një reklam, do më thonë, modeste, duke të regu thjesht se ne ekzistojmë, jemi këtu dhe po mundohemi të ndihmojmë. Sa? Valon? Ok, atër, ju faleminderit shumë Senat, faleminderit arzakoni shumë edhe zotri Visar Xhaferin, dhe dëshkëpusim një lidhjen për të lidhur përsëri pas pak me bisedën dhe të ftuarin në radhës. Atër të dashur shikues, kjo ishte e çfarë kishim përgatitur për të pjesë të parë, por ju mos u shqetësoni, sepse ne do të lidhemi përsëri me Senatin, është atje një mysafir i cili kësaj radhe është mysafir i shoqatës humanitare Agimi i Bamirësisë, dhe është një ndër figurat më të rëndësishme të Tetovës, se për kë bëhet fjalë dhe se çfarë do bëjë ai ose ajo atje, se çfarë ndihmash do i bëjë shoqatës humanitare, do ta mësojmë vetëm pas pak. Shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare. Publicitet. Të dashur shikues, jemi rikthyer përsëri në studio për të vijuar me pjesën e dytë të programit të ditës sotme. Si fillim do shkojmë një hapësirë të shkurtër muzikore, me një pikë muzikore dhe do rikthehemi përsëri në studio për të lidhur përsëri me Tetovën dhe me të ftuarin, pra mysafirin e shoqatës humanitare Agimi i Bamirësisë për ditën e sotme. E ndjekim një pikë muzikore. Portatari më rikthyer përsëri në studio pas kësaj pike muzikore nga artisti jon shumë i dashur Arif Ziberi nga grupi Elita 5. Dhe do të kemi një lidhje direkte përsëri me Tetovën. Sot si duket kjo puntat i dedikohet qytetit të Tetovës, pasi që edhe pika muzikore ishte me një artist shumë të suksesshëm tetovar, ai i cili është Arif Ziberi si dhe grupi muzikor Elita 5. Atëherë nuk e din nëse e kemi Senatin momentalisht ose jo akoma. Dakor, po më bën me dije që akoma nuk është gati Senati për të bërë lidhjen muzikore. Dakor, atëherë të vijoj me disa nga informacionet e zakonshme për ditën e sotme. Një ndër ato është edhe iftari i ditës sotme, meqense ajo çfarë ne po flasim ka të bëjë pikërisht me 1000 iftare në ditë që i dhuron shoqata humanitare Agimi i Bamirësisë, e pikërisht për gjithë ata besimtarë musliman të cilët po agjërojnë Ramazanin. Iftari i ditës sotme është në ora 7:13. Në qoftë se
keni një nevojë për një informacion të këtill, kuptohet. Gjithashtu bëjmë të ditur që sot është dita 11 e Ramazanit dhe kanë ngelur, nëse nuk gaboj, edhe plot 19 ditë të tjera ose 18 ditë të tjera. Okej. Në këto momente po shikoj që është senati apo jo akoma? Senat më dëgjon? Si duket e kemi senatin, po të shohim qofse kemi një linjë pak më të rregull për pak sekonda. Duke përgatitur ushqimin, musafiri është duke përgatitur ushqimin poshtë dhe jemi çdo moment. Dakor senat, atëherë tani po të dëgjoj. Te valoni më dëgjon? Okej. Okay. Thash edhe më parë, ne jemi këtu, ndërsa këtu vetëse ka filluar më të përgatitja e iftareve për shpërndarje, ndërsa në çdo moment e presim edhe mysafirin i cili në këtë moment është poshtë duke u marrë edhe me paketimin e këtij ushqimit. Shpresoj se i njëjti brenda pak sekondave do arrijë edhe lart. Dhe derisa të vijë ne këtu vetë se kanë ardhur edhe nevojtarët, por edhe një pjesë e studentëve për të marrë ushqimin, ndoshta ka pamjet edhe mund të shihet se aktivistët e televizës Agimit të Bamirësisë vetëm kanë filluar që pakot të cilët janë përgatitur të nxirren jashtë dhe dhe nga ora 18 zakonisht fillon edhe shpërndarja. Qëllimi është që çdo e nevojtar apo çdo person i cili merr edhe ushqim nga kjo shoqat, atë ta marr sa më të ngrohtë dhe në kohë të iftarit të ketë një ushqim të ngrohtë. Sa kemi? Atë më përmenda që në ora 7:13 minuta do jetë iftari. Bazuar në atë kalendarin kryesor që ka të bëjë me shkupin, më lejo të pyes sa minuta plus është hetova apo minus? Qyteti i Tetovës është me 2 minuta plus. Do me thonë, mbas asaj, iftari së duqesë në dikund 19, 17 apo 18 minuta më së gaboj. Qyteti i Tetovës është vetëm me 2 minuta plus. Dakor, ajo i bie në ora 7:15, me sa kuptoj, 15 ose 16. Senat, iftuar i ditës sotme, është iftuar nga shoqata humanitare Agimi i Bamirësisë apo është vetë ofruar për të ardhur në ndihmë? Zakonisht në këtë shoqatë vinë personalitete të ndryshme. Qëllimi është që edhe ata të jenë pjesë e një mënyre se si shpërndahet ushqimi apo një kënaqësi të veçantë, se vërtet është kënaqësi. Valon, këtu kemi sapo është mysafiri dhe si mysafir kemi sot kryetarin e komunës së Tetovës, zotri Bilal Kasamin. Zotri Kasami, jemi në emisionin Pastel drejt për drejt, ndërsa ju nga komuna e Tetovës keni ardhur këtu në Agimin e Bamirësisë për ta shpërndar ushqimin. Ka ndonjë kjatësi të veçantë? Mund të na përshuani se si ndihet sot gjatë ditës së sotme pranë këtyre aktivistëve, pranë këtyre gjëve të cilët për çdo ditë përgatitin mbi 1000 iftar? Fillimisht më lejoni që gjithë besimtarëve të komunitetit islam muslimanëve t'ju urojmë këtë Ramazan dhe të lutemi që të kenë një agjerim të pranuar dhe lutje tjera të pranuara. Gjithashtu të falemenderoj gjithë këta aktivistë të cilët bëjnë një punë të shkëlqyrë, një punë të cilën e kompenzojnë e plotësojnë një mungesë institucionale që duhet të përkrahen familjet, nevojë familjet sociale dhe bëjnë këtë punë në mënyrë vullnetare. Dhe unë më spaku që mundat të bëj sot, t'ju bashkangjitem në këtë aktivitet, t'ju ndihmoj për këtë punë të vjerë që e bëjnë në përkrahje të grupeve të rrezikuara sociale. Sigurisht për Agimin e Bamirësisë me vite të tëra ka bërë shpërndarjen e porsioneve ditore, fillimisht për studentët, pastaj edhe për familjet në nevojë, e duke pasur parasysh edhe ambientin këtu që është në afërsi të universiteteve, ka pasur një efekt shumë të mirë edhe në gjatë muajit Ramazanit, por edhe gjatë ditëve tjera.
ne biseduam me aktivistët e kësaj organizate që nga momentet kur komuna do të mund të stabilizohet në aspektin financiar, në aspektin ekonomik, që edhe komuna të mund të bashkangjitet këti aktiviteti në drejtim të jetësimit të një kuzhine populore ku grupet e rizikuara sociale do të mund të marrin së paku një racion pa pagesë në mbështetje nga komuna. Të jetë ndonjë kjasi të veçantë të paketosh të përgatitësh ushqimin për ta. E keni përjetuar, ju keni qenë edhe më parë në aktivitetet të këtilla, mund të flasni për këtë. Pash, është pak provokim para iftarit me përgatit ushqim, po këtu sigurisht është një moment reflektimi që të kuptojmë edhe nëna tona, bashkëshortet tona, familjarët tanë të cilët në kohë të Ramazanit përgatitin ushqim duke agjëruar dhe sigurisht është një moment që të ndjejmë ato momentet të këtyre familjarëve se si me agjerim të përgatitish ushqim dhe unë besoj dhe ajo ishte ndjenja që është një gnaci vërtet një emocion i veçantë që të përgatitish ushqimin e iftarit për njerëzit të cilët pra në këtë rast njerëzit të cilët nuk mund të përgatitin vetë për arsye të caktuara, por edhe njëherë them, edhe në shtëpi, në familje, unë do të përgëzoj të gjithë ata të cilët për familjarët e tyre përgatitin ushqimin këtë rast të iftarit të Ramazanit, sepse vërtet që nuk mundet me urimet dhe përgëzimet e njerëzve të jetë mjaftueshme dhe unë lutem që Zoti i Madhrishëm t'i shpërblej për këtë punë që bëjnë, për një punë vërtet shumë fisnike të ushqesh njerëzit në kohë të iftarit, në kohë kur edhe vetë jemi me agjërim. Edhe në kohë Ramazani të shkoni në orar të punës të njëtë. Është pak tani kodra, faktikisht mos futemi në qështën e komunës. Ju jeni edhe një faktikisht në qytetin e Tovës njëtë si një personi cili është edhe shumë besimtar. Bënë problem për punën si kryetar komune dhe pastaj thua se çdo ditë keni edhe aktivitete pas punës. Tash personalisht nuk ndjej ndonjë them tension apo ndonjë ngarkesë të veçantë. Edhe sot e vërejtë që unë vinë nga komuna, pra edhe gjatë Ramazanit vazhdojnë me tempo në njëjtë të aktiviteteve deri në ora 5, deri në ora 6, në njëherë edhe deri në vakt iftarit. Ndoshta këtë e dikton edhe vetë situata në cilën gjendet komuna kur janë grumbulluar problemet të shumta dhe njerëzit halëgji vinë dhe kërkojnë zgjidhjet të problemeve të tyre dhe ne jemi të detyruar që edhe gjatë muajit të Ramazanit në kohë të plot, po do të them në momente të caktuara, në ditë të caktuara dhe jashtë orarit që të jemi në shërbim të qytetarëve. Të kryetar, në basë informacionëve që i keni marë, ju edhe pse është diçka shumë personale, po unë do kisha dashur që ta zbuloj sot, faktikisht ta njohim më shumë kryetarin, ju agjironi edhe pa mos qenë Ramazan. Mund të na flisni për këtë pjesë? Është e vërtetë kjo? Tash edhe pse është Ramazani është diçka shumë personale, është një raport jashtë Ramazanit, tash nuk do kisha dashur shumë se vërtet është personale dhe nuk. Punë okay. Ramazanit është obligim cilin e ndjejnë qytetarët dhe agjerojnë. Pjesa tjetër është vërdet është personale. Para, nuk dësha faktikisht flitet. Të valon, dëgjohemi? Po, dëgjohemi. Atër senat, vjen mirë që po dëgjoj këto fjalë për kryetarin edhe gjithë biseda që dëgjohem dërimi tani, po si fillim, kryetari përmendi që ushqimet është një sfidë që në Ramazan gjatë agjerimit gatuash diçka për derisa normalisht nuk mund të hash dhe sikur të provokon ushqimi, po i them që uroj të jetë ushqimi djeks, se nga hera e fundit që kishim studio e kishte Inat, do të thonë nuk e donte ushqimin djeks, nuk e preferonte, edhe po të jetë një ushqim djeks, më ato mendja nuk doja vështirësoj shumë punën gjatë përgatitjes. Dhe ajo tjetër çfarë dua të them, një pyetje për kryetarin, çfarë ndihmon komuna e Tetovës, shoqata humanitare ose iniciativa të tilla në të periudhë të Ramazanit për t'ju lehtësuar sa do pak iniciativat e tyre. Të valon, nuk e di me sa të gjove se kryetari komunës e Tetovës ta, derisa të stabilizot komuna e Tetovës, do angazhohet që të krijojë një kuzhinë të tillë,
Dhe mendoj sekretari u përgjigj këtë, ndërsa në këto momente do të duhet të fillojë edhe shpërndarja e ushqimit deri tek studentët dhe te nevojtarët që të presin dhe kryetarin tani do e fusim në punë. Okej, okay, dakord, atëherë nuk po zgjatem. Pyetja ishte për momentalisht, po gjithsesi, meqense edhe lidhja shkon pak me vonesën, ju falenderoj shumë që ishte pjesë e studios së emisionit Pastel. Të kryetar, ju falenderoj që ishi pjesë e Pastelit. Faleminderit. Dhe shpresojmë që të kemi një Ramazan të lehtë për të gjitha gjyrosit. Faleminderit gjithashtu, Rima. Atër, faleminderoj shumë edhe ty, Senat. Shkëpusim lidhjen me Senatin, rikthehemi përsëri në studio, po kësaj rade për ta përmbyllur sepse jemi në minutat e fundit të puntatës së ditës sotme. Uroj që sadopak kjo puntatë e ditës sotme t'ju ketë shërbyer që të gjithë ju që ndoshta sakrifikoheni ose merrni iniciativa të kësaj natyre gjatë muajit të Ramazanit, t'ju stimuloj që të mos ju zbehet dëshira dhe normalisht ata të cilët nuk kanë marrë asnjë iniciativë, të jetë kjo një stimul për të shtyrë që ju të ndihmoni në këtë aspekt, pa marrë parasysh nëse jeni musliman ose i përkisni në ndonjë besimi tjetër fetar. Fundja e fundit të ndima për një racion të bukës nuk të bën të ndroj fen ose diçka tjetër, është një ndim humanitare njërzore. Atër të dashë shikues, kjo ishte e shfar kishim përgatitur për të puntatë ditë sotme, bashkë këmyrë të kofshim ditën e nesërme në ora 17:00.